Jem pranori një shkollë futbollit. Kosova ka shumë talenta, ka veç vështreja ka talenta sot në për Evropë që pëllujnë. Sa ja vlen me u bon futbolist në Kosovë? Ja vlen shumë, sa në Superligë kanë 10 mirë në rogën, që nuk ja vlen. Qka me ndonë cilat jenë vështirësit e jetës sot? Vështirësit? Gjithë shka, vështirësit më bo. Për shambull për juve personalisht, qka e keni vështirësit në sot? Sa i përket jetës? Vështirësit për adresit, adresit që përbojnë, përgjësi. Dhe gjithë qytetarit. Juve personalisht, ja, po ju bojnë pa drejtësi? Po ka pa drejtësi, po dhe ndaj mi. Po shumë bile. A kishe me? Së ne jemë sportist, ka pa drejtësi ndaj sportistëve, shumë. Qa po mendojnë se nuk po i përkrojnë mjaftu shumë sportist? Nuk përkrojnë as pak, komunën tu në as pak, futbol dhe përkrojnë në minimum. Në cilin sport merë një ju me futbol? A jeni trajner apo? Jem pranori një shkollë futbolit. Edhe që shkallon me këtë punën që e boni? Me vështërsi, me i. Më në knaqëna kërë punoj me ta, mirë, po ndima është shumë e vukët. Si ja delni? Po ja dollëm, prend pak gujna punojnë qështë. Po e keni vështërsi tek pjesa e pagesës për prendrit? Ja, prend pak gujnë, nuk ka shumë e madhe në zetera paguat në mujtë. Në zetera në? Trijere njoftë kanë stërvitje. Nuk ka shumë e madhe, ata po paguin në kursa, 50-60 në mujt. Sporti është shumë i mirë. Sporti është shumë i mirë. A tregon sa po është interesi i fëmijëve për këtë sport? Interesi i madh është shumë. Interesi i madh është, ka talenta në moshë shumë, po. Patkësisht mungesa e dorës shtetit është shumë e madhe. Sa e keni numrin që e pranoni të trinjeve? A e keni një numër caktuar për shembull për një vit? Ta jemi me grup moshë. Prej 6 vjet deri në 17 vjet, ku kanë 20,000 për çdo moshë. Sa ekipe i keni aktualisht? Ne kemi një ekip, kemi gjenerata, u 9-11, u 13, u 15, që të ndohat atë. Tash në cilën gjenerat jeni? Po me gjitha këtu punojnë, vazhdimisht punojnë. A më tregon ju që shësheni me si tjo, sa po ka talenta, sa ka talenta Kosova? Kosova ka shumë talenta, ka dijet, Kosova ka në Balkan më shumë të talenta, veç vështreja ka talenta sot në për Evropë që pëllujnë. Për imi lutit të rranë të kurë. Jo personalisht? Dhe në tasoni, këta e lejtar të mëlej, Ermi Rashica. A ju ka ra me pas në një futbolist që tashme ka depërtu jashtë Kosovës edhe tregona emri nëse këshë mujt që vendome njëve? Kom Ermi Rashica sot është të lurë Shqipëri, pritët vazhdoj karjerën jashtë Shqipëris, ka qenë 6 vjetë të na, në shkollën e futbolit të klasika, është krenor Hari Lili, po ashtë në Tiranë, është një gjenerat ma në më lumë për unës të nishat, pritët tash me dole edhe 5-6 lejtarë që i kam në Balkan Suareke, Super League, 3-7-9, Erdin Dushi, është. Po më interesan gjatë stërvitjeve nëse hasnin në ndonjë lëndim, ku shimbullon këtu shpenzime? Po nuk kemi hasnë shpenzimet, nuk si në lëndimet mdoja, këta në to lëndime e kena dhe mjeku në shkollës, futbolet, tajnë ere, mere, shqytan, në këqyrë. Po e nuk ka lëndimi, se na nuk e lejoj me lunë natë me vrashtësit në loja. Ekipi mjekësor a është gjatë gjithë kohës, kur ju i bëni trajnimet? Po në ndeshje, ku lujmë ndeshje zyrtare po, e trajnime kështu jo. Të stërvitjev ju? Jo, jasë. Shumica ekipeve nuk i kanë atë. Se asëm vështërsi kushtet tjenë, pagesat tjenë në loja për mjekë. Sa ja vlen me u bon futbolist në Kosovë? Ja vlen shumë, sa në Superligë kanë 10 mirë në rogën. Qështë nuk ja vlenë. Ajo kështë propozu gjithë të rinjeve me umirë me këtë sport? Jo, gjithë dhe. E shtë fjolla kështë ka talë? Edhe këto sportet e tjera du të me pasë mirë, po kështë për futbol dijet, kështë për basketbol. Na që punuj me ta e dim kush, ka mundet me shku ma shumë. Sa është e vështirë me qenë një trajner i një ekipi? Cilë atë jenë paka shumë na ndoj për gjithësit e tua? Edhe qështë e fillon një ditë? Unë jenë pronor i klubit, i kam 4 trenera që punojnë, ata meren me organizim treningut, unë e vetëm jëmë pronari klubit e menagjej përgjësi kështu këri klubin. Një mesaj për fund që i kishe me ndominive? Mesajji është të rritë sa ma shumë më morë me sport, pa morë parasysh në cilin sport, prend me i përkro, na që punojnë me ta me i përkro, shteti me i përkro,
mos me lënë me shku në rrugëve të këqija, me ikë pej telefonit, me ikë pej drogës, pej alkoolit, që to janë mesazh për ta tri. Apo mendon që nuk po merren mjaftueshëm me sport? Jo, që s'po merren me sport, po prind po punojnë pak me fëmijë. Shumë pak prind, me shen 12 natë, 13, bashkë me telefon në dorë. Ai fëmija duhet me flajt 10 orë maksimum me flajt. Jo me nejt ai gjut të në kohët dhe 12 njët natës, ose nuk e din ku ka heq. Tashmë ro në dërmend edhe një pytje. Futbolista që i ki tashmë, në shqim, a ju rekomandojnë që ka me hongër? Rekomandojnë ata ka në shqimin matë letë, caktum, po. Edhe... Zakonisht ata ushqenë me mishtë bardhë, me do shqime matë leta. A i përmbohen? Pa neve na thonë që i përmbohen, po ata shumë shpeku me dhishtë. Ju që shënë rezultatin? Na shumë rezultatin, nuk o keq, ja. Ata që i ka seriosisht, ata i përmbohen. A e vrejnë kër nuk i përmbohet regullat që ju jetë saktan? A e vrejnë, po, vrejnë, kodë në nxesë i vjen pa ongër kërgjë, dhe që të mija na e vrejnë me nera. Më në me marë masa, po, s'po më në mishku ketë vetë në për dhe shpia. Po, paka shumë edhe mosha dhe tu, rritë shkojnë të e kuptum. Ata që kanë seriosisht, ata e kuptuj. Apo më tregon, a ka diçka që po ju mërzit kove të fundit në Prishtinë, ose edhe kështu, ndo një aspekt personal ose diqka? Po, me të ju thënë të drejtën, kjo pytje juj është shumë me vend edhe arsyshme. Për shumë shifët bërlogu në tërë lëgjët e Prishtinës, tani e dyta, qenët në për qytet e kini pa dhe ju vetë, plus në tokë bashe ose ka gërmia, nuk mund është me dalë me fëmi për shumë, për arsye se ka shumë qenë edhe fëmijët po frigohen nga në qenë. Edhe nuk po marrin masa, po flasin që jo do të i dhëmë ka 50 euro, kush e pranon një qenë, ose i sterilizojnë, e kështu me radhë ka probleme qyteti me më boj pasër, pa qenë, pa bërlog, pa, po qyteti, komuna e Prishtinës duhet me qenë ma e ajurre, me qëllim që këto probleme me hek. Jetani në qytet, dhe më thonë... Une, qytetar, kam linë këto... Kenin. Dhe pa... A kishe mujtë me paramendu jetën në një fshat, për shambull? A të pëlqen jetën fshat? Këto tash në Prishtinë thuhet se qytetar po kanë dëshirë me kaluën në fshat, ndërsa qytetarët e fshatit kanë dëshirë me jetuën në qytet. Mundru. Se? Me përjetu edhe qytetin edhe fshatartë, për shemër qytetarve ju ka mërzi qytet, kanë qefë në periferi. Pak ojri ma i pasër, ma gjellënia, është ma e mirë dhe me thonë, ajë kush i ka kushtet, shko në fshatë, fshatartë kanë pas kushtet, edhe i kanë kushtet ma të fështira, pra ndaj anasiltës. Ju jetoni me familjen këtu? Unë jetoj vetëm me shoqen këtu, në një farë banese. Djelët edhe vajzën i kumë rahatun me banesa, kështu që... A ki djallin e martu? Po. Djemët, në fakt? Edhe djemët, edhe vajzën. Edhe vajzën. Po. Qysh po mendon, a mendon që jenë raportet pak matë mira të shto që jeni në domës? Po, matë mira, normal. Se cële ka jetën e vete, ma mirë është gjithqysh, bajzën e këmë rahatue, këmë dhëmë banesën 85 metra 4 orë. Dhe më thënë ju ki dhëmë banesa fëmive të treve, këmë pasë një tokë të babës, është e këmë dhëmë për ndërtim, kështu që i këmë rahatue të gjithë me vajzën, me djemë dhe kështu. Pas ka përfitu pak dhëndrë që doa? E pa, jo, për dhëndrë, jo, pa për vajzë. Ata e këmë me gjanë, si shtojnë. A me ndën që duhet me u trajtu si vajza, si djemët, në njërë të barabartë? Une, po e thëmë, edhe e kam një të thane, babën, si shtojnë e kom pas të vjetë, kështyre herës kanë pas shkolla, dhe ke marë se vapë, se me trajtu e vajzën, ose pa qiken, kështu qiken, bijet, është mirë është me i trajtue ma te për se djerës. Ku me di ku jo është e dhonëne, edhe që shi ka raportet, pra ndaj duhet me bohe vizita bijave, kështu theke,
se vam. Kështu e theke baba, edhe unë këte e kom prej babës. E ke trashëguar, shtë dhe e ke mbajt? E kom mbajt, plus e kom dhe fytë e vajzën e du ma shumë se djemët. Se vajzën e pa, vajzën e gjithë herë me thretë, hajde babi, pim kafe, hajde këtu, hajde këtu, a këta kur ju bjen men. Najherë. Ashtu pra. Për vajza duhen pak ma shumë edhe jenë përpërnë pak ma ndryshe. Ma të ofërme, ma ndryshe, ma të respektushme ndaj prindve. A këta i kanë marë nupësët e vetë. Ashtë ka jetën e vetë, jetën e vetë, po, edhe kja ka fmit e vetë, por kuptu, vajza pe. Qysh për ju do këtë jeta veç me bashkëshorten? A ndjeni kështë mungesë, nështë ta me pas pak zhurë, më shpe, ose, apo jeni mësu me qatë qëtësi? Mi e thënë të drejten, tash edhe vinë fëmite, i binë fëmite, po kemi dëshirë edhe mi pa fëmi, shpesh e shkojmë edhe të njoni, të tjetër, me luj me fëmite, me nipa, mesa, kështë që kur të shkojmë, se ne përshama me shoqen të tërkohen jemi për jashtë, edhe vetëm kur shkojmë me fjetë mramje në shtëpi, në banesë, shkojmë të djeltë, të vajzë, kështu që mirë. Do me thonë se të është i fëmija ka herë halitën e senë. Së më në në fartë ju mi duru. Pa, e të zhurë më në pleshtë, ashtu e kanë që nuk e dojnë pak rahatinë, kështu. A vëmë të regonë, a me ndonë që ka orëth pak kohë e fështirë për pleshtë? Ta është këta që pëmbesin vetë? Po, ata që më besin vetë që s'kanë kërkurën, po ju dalin dim edhe në për këto shtëpit fleqëve. Po, ju duket e duhun që kjo rruga, po mendej, që kjo zhidhja për më shkun në shtëpit fleqëve? Po, për shembull, njeri u që jeton për fleqë, që jeton në periferit, qytetet e kanë pak më fështirë. Nuk dikush të pleq me pas kujdesin dhe i tyne, ata vetë edhe, kështu që në përshtëpiv të pleqve, ka kush ju ndimon, kanë dhomët e veta, kanë shushnit e veta, kështu që unë e mendoj që është ma mje pleqët që jam vetu me shkuë në qerdët e pleqve, po mdesht në shtëpjit e pleqve. Tjetër. Cilësh mesazhe që kishe dashme për cilë të këjtë rritë? Pyti edhe njerë. Cilësh mesazhe që kishe dashme për cilë të këjtë rritë? Pa, mesazhe është kështu, që fëmijët e tyre të kenë kujdes mate për fëmijë, për pleqët, për babalarë, për në, ata kanë se sakrifiku shumë për ta, edhe mesari është që duhet rinia më kujdes ndaj pleqve shumë.